Në kishën e Shnandod, në qytetin e Laçit, ka nisur pelegrinazhi për vitshëm 13 javor. Qytetarë të besimeve të ndryshme të ardhur nga çdo zonë e vendit janë drejtuar objektit të kultit në kodrën mbi qytetin e Laçit për të adresuar lutjen e tyre, pasi siç thon ka bindjen se do realizohet. Mund të se jam e vjetër, po mirë është marrë. E preferin shumë se ditë, një mën, zoti shëti Shnandod. Është vend shumë i shenjtë. Është vend që ka dhënë prova, zotri. Besoj se kanë goxha interes, pasi këtu i shohim gjithë ata të besimeve të ndryshme, pa dyshim se edhe ato besimit kështerë vinë pothuajse të gjithë. Interesi sa vjen edhe rritet, për vetëm mund t'i mungojë vetëm, ose mund t'i ndalojë vetëm çështjet ekonomike. Ke katolik, ke musliman, ke ortodoks, të gjitha, më besoj, i zot ka. Po si, si besojmë, nuk vim këtu, për t'i besurin. Për të garantuar mbarvajtjen e pelegrinazhit janë angazhuar forca të shumta të drejtorisë së policisë së qarkut lesh, cilët kanë hartuar një plan masash. Bërë mundur zgjerimi i rrugës që ka qenë burim i pengesave për të dalë të kisha për të bërë pelegrinazhin, do të bëjmë të mundur që të krijojmë rendë dhe siguri gjatë gjithë aktivitetit që është për 13 martat deri me datën 13. Janë të ingranuara të gjithë shërbimet, policia kriminale, policia e rendit dhe policia rrugore. Të gjitha këto janë në siguri të këtij aktiviteti shumë të rëndësishëm, që nuk është vetëm për Lezhën dhe për Laçin, por është për gjithë Shqipërinë. Pelegrinazhi në kishën e Shnandod kulmon mes natën e 13 qershorit, ku janë me mira besimtarët që e kalojnë aty natën.